Zgjedhjet vazhdojnë të ketë reagime edhe ashtu zhvillime të shumë dhe saj përket pakënaqësisë me zgjedhjet. Kemi po se flasim për 24 orëshin e fundit dhe gjatë këtij vikendi, korriktisht edhe të premten edhe të shtunën përfshihet, ka pasur reagime edhe nga vetë deputetët e LDK-s, të cilët kanë qenë të pakënaqur me rezultatet e paraqitura pas numërimit të votave me postë dhe votave të tjera. Dhe kam paralajmëruar se do të bëjnë edhe ankesa të tjera, por në ballinë e gazetës 10 kemi lajmin se vetëvendosi reagon pasi PZAP nuk ja pranoi ankesën për rivotim me postë arbitrare. Do të ankohemi, nëse mund të hyjmë edhe ta lexojmë tutje se çfarë ka qenë, donse e dim që ka pasur diskutime të shumta lidhur me këto votat me postë që janë publikuar. Lëvizja vetëvendosja ka reaguar të dielën ndaj panelit për ankesa dhe parashtresa, duke thënë se njoftimi se ankesa e VV-s për anulimin e fletvotimeve të dërguara me postë dhe rivotimin përmes postës është e paafatshme. Sipas partisë Albin Kurtit, është pozicion arbitrar dhe i pashpjegueshëm i PZAP-s. LVV akuzon direkt Lidhjen Demokratike të Kosovës për manipulim të votave me postë. Sipas këtij subjekti politik, vëzhguesit e VV-s gjatë numërimit të votave të dërguara me postë kanë grumbulluar fakte e prova me dëshmi për shkeljet e manipulimin e fletvotimeve për llogaritë të LDK-s. Dhe më poshtë kanë bashkangjitur kolegët e gazetës 10 edhe postimin e plotë të vetëvendosjes, ku vetë qarta zgjedh dhe me detaje përshkruhet se çfarë konkretisht kanë kërkuar nga këto probleme që ka pasur në votimin me postë. Dhe sigurisht e përmenda dhe para se ta lexojmë këtë lajm që ka pasur diskutime dhe brenda deputetëve të LDK-s që votat e njërit kandidat i kanë shkuar tjetrit kandidat. Pra, nuk janë të kënaqur as vetë brenda partisë lidhur me këto numërime dhe sigurisht do të kërkohet besoj edhe rinumërim i tyre me atë sa kemi parë zhvillime, por sa i përket përgjithsisht këtyre zgjedhjeve, këto kanë qenë kryesisht diskutimet që ka pasur nga KQZ-ja. Dënjeta, ndërkaq për këto zhvillime tjera, ka pasur gjithashtu edhe diskutime të tjera se në rajon dhe në vot lidhur me zhvillimet. Po. Gjithashtu edhe gjatë këtyre 2 ditëve të vikendit e kemi parë që disa bjesh kanë marrë flakën në Deçan dhe në Skënderaj, po ashtu edhe që një situatë jo fort e këndshme i ka gjetë disa prej banorëve së qytetarëve të cilët kanë qenë afër atyre bjeshkeve, që situatë mjaft alarmante është një gjë e tillë. Mirë po mos harrojmë që këto situata me zjarr dhe me flakat të cilat dëshmarin bjeshkët shuhen shpejt, e pas parasysh që kemi një numër të madh të njerëzve të cilët veç janë të gatshëm për punë të këtilla, dhe e dim që gjatë vitit të kaluar të cilëve që kemi lënë pas, gjatë verës kemi pas shumë situata sa i përket flakës të cilat veç kanë marrë në disa prej bjeshkëve, por që tash po e fillojmë kështu nga muaji i mars me Deçanin edhe me Skënderaj. Një të kategoria e lajmeve dhe shohim se çka kemi në lajme po ashtu në diçka tjetër në Gazeta 10, e që mjaft gjatë këtyre 2 ditëve të vikendit fakt arta diskutimet kanë qenë sa i përket votave me postë dhe krejt ato që veç e diskutovit që kanë pas shumë ankesa edhe ngjarje të tilla. Mirë po mos harrojmë që ka pas edhe një diskutim tjetër ku Memli Krasniqi në fakt e ka vizitu edhe Hashim Thaçin në Hagë, ku për një kohë shumë të gjatë fakt është diskutuar se Hashim Thaçi nuk po lihet që shkoj ta vizitoj babain e tij, që kemi përmendur dhe kemi pas një diskutim në emisionin ton. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka vizituar Hashim Thaçin edhe ka thënë që për arsye që nuk po lejohet babain e tij ta takoj pavarësisht ankesave edhe pavarësisht asnjë shenjë hidhërimi, padrejtësisht po mbahet edhe po gjykohet në Hagë. Një situatë e tillë është përmend, nga atje ka shpalosur edhe detaje se si ka kaluar momentet fakt me ish-krerët e UÇK-s jo vetëm me Hashim Thaçin, po ashtu ka shpërndar edhe një foto në rrjetin e tij në Facebook. Po dhe Dënjeta, nëse mbesim tek lajmet, kemi pas edhe një lajm të mirë realisht nga kryetari Përparem Rama, i cili ka konfirmuar vetë se që ka përfunduar evakuimi i qenëve Endacak në qendër, dhe sigurisht nëse diskutohet një gjë e tillë ka qenë goxha problematike kohëve të fundit, sidomos nëse flasim për disa nga zonat më të frekuentuara nga qytetarët,
ku ka pasur edhe kafshime dhe edhe problemet të tjera që kanë sjellë infeksione të shumta nga qentë endacak dhe siç duket tashmë WC-i është dhënë një epilog, një ngjarje të tillë dhe nuk do të kemi më probleme me qentë endacak. Madje ai ka shtuar gjithashtu se përveç në zonës 1 apo qendrës të 1 orë, evakuimi i qenëve endacak do të vazhdoj edhe në lagje të tjera. Madje, sipas tij, do të bëhet një gjë tjetër, do të bëhet me kujdes maksimal për sigurinë e të gjithëve. Prandaj edhe ka qenë një proces i gjatë dhe kompleks. Synimi ynë është edhe gjitha lagjet të hyjnë në hartën e zonave të sigurta. Për këtë na duhet edhe ndihma juaj të dashur qytetar. Ka shkruar përparim Rama në Facebook dhe këto lajme janë goxha të mira. Nëse flasim pra përmenda pak a shumë për sulmet që kemi pasur, ne tek adresa ankesave kemi pasur ankesa të shumta lidhur me sulmet e qenëve endacak. Kështu që besoj të paktën do të reduktohen ato në qendër dhe si zonat të kemi një zgjidhje. Gjithashtu përparim Rama përveç këtij lajmit na ka treguar edhe një lajm tjetër ku ka folur edhe për shtatorën e Adem Jasharit. Edhe që e dim tashmë që një shesh i ri po krijohet atje në rrugën Agim Ramadani, edhe është përmend edhe është diskutuar se ku do të vendoset shtatorja e Adem Jasharit, e mbi gjitha dje kryetari i Prishtinës përparim Rama na ka jepë lajm që shtatorja e Adem Jasharit do të vendoset në mbi kalimin i cili do të krijohet në Agim Ramadani, në rrugën Agim Ramadani. Më në fund kemi një shtatore të Adem Jasharit edhe në kryeqytet, kështu që një lajm i mirë për këtë ata të cilët veç tashmë vendosin për me shku edhe me ditë se ku do t'jetë shtatorja, krejt informacionet ashtu përparim Rama na ka dhënë. Pikërisht. Po, Donita, për fundit se dhe kemi edhe tek 10+ rubrika që është goxha e lexuar dhe ka pasur diskutime të shumta aty, po besoj që sot kemi bë pak më ndryshe. Sot do të diskutojmë më gjerësisht se çka ka ndodhur edhe krejt kjo situata, kështu që për me dalë të 10+, për me diskutu 10+, po ndërpërimi këto, sepse po filloj me showbizin edhe me fotot të cilat veç që kemi përgatit, edhe do i diskutojmë shto bashkë me artësët për showbizin, si qka ka ndodhur në showbizin vendor, edhe ato ndërkombëtar, edhe të shohim ngjarjet fakt të cilat veç kanë buj këto ditë. Kështu që kur do të shërë gjia është gati, kishëm fillu me foton e parë, edhe kishëm diskutu.